Përshëndetje, unë jam Romina Selimllari. Kam marrë pjesë në trajnimin harmonizimit 2010 nga Artegogo dhe Marvin Punto. Për mua ishte një kënaqësi shumë e madhe të isha pjesë e këtij trajnimi. Gjatë fillimit të trajnimit e kisha humbur disi besimin dhe sigurisht nëse gjithmonë varemi pas problemeve, pas gjërave të vështira, pas sfidave në jetë, arrijmë të humbim dhe besimin në veten tonë. Mirë po, dal nga dal, ditë pas dite, dal nga dal, ditë pas dite. Çdo meditim që bënim, më ngrinte akoma dhe më larg. Jo më larg se mbrëm, kam përjetuar parajsën, parajsën në trupin tim. Kur trupi im u ngrit lart dhe një energji dashurie, një energji mrekullie shpërtheu brenda meje. Dhe të gjitha pengesat dhe të gjitha mërzitjet, streset dolën sipër dhe u larguan nga trupi. E di që do ju duket e vështirë, do ju duket shumë e vështirë që të mendoni po si largohen këto vuajtje nga trupi jonë, kjo është e pamundur. E jo, nuk është e pamundur. Asgjë nuk është e pamundur nëse ti punon me veten, nëse ti e do veten fort, nëse ti jep forcë vetes, nëse ti e do zemrën tënde dhe ti vendos të bësh për veten tënde. Ti besosh sërish. Nuk ka gjë, s'ka problem. Edhe po ta kesh humbur besimin, nuk ka problem. Ti do ta gjesh atë sërish. Ti do të gjesh veten tënde, edhe kur ta gjesh, nuk do duash ta humbësh sërish. Do punosh fort për veten. Jam shumë, shumë mirënjohëse Artes edhe Marvinit që më kanë ndihmuar kaq shumë. Dhe e di që kam një rrugë shumë të gjatë përpara, por sigurisht që do ja dal, sepse më mësuan si të merrja forcë brenda vetes. Unë ndjek që prej fillimeve të tyre Arte dhe Marvini dhe gjithmonë kam ndjekur këshillat e tyre, gjithmonë me dashurinë e tyre, me drejtësinë e tyre, me sinqeritetin, më kanë bërë që të dëgjoj çdo këshillë, që të bëj çdo teknikë dhe çdo meditim. Si që thash, jeta ka sfida plot, por ato sfida ka përzehen kur ne pranojmë me dashuri, kur ne pranojmë veten tonë, kur ne pranojmë çdo emocion, kur ne pranojmë çdo gjë. Dhe e di se të gjithë do ja dalim mbanë, nëse ne e duam zemrën tonë, nëse ne qëndrojmë zemër, nëse ne bëjmë për veten tonë. Faleminderit shumë. Jam shumë mirënjohëse.